Me 10 lëkundje të tjera toke pasuan tërmetin e magnitudës 5.4 si pas shkallës Richter që goditi territorin e Malit të Zi në orën 4 të mëngjesit duke ngjallur panik jo vetëm atje, por edhe në pjesë të tjera të rajonit e që u ndje edhe në Shqipëri. Sismologu Sergjan Cekovic nga Instituti për Hidrometeorologjin dhe Sismologjin tha se në vazhdën e tërmetit kryesor ndodhen edhe 30 pas lëkundje të tjera. Të dhënat e faqes zyrtare të institutit në fjalë tregojnë se 10 minuta pas tërmetit të parë ka rënë një tërmet tjetër i magnitudës 3.2, por as atëherë toka nuk u qetësua. Në vazhdim në arkun kohor të 2 orëve, u shënuan një numër i madh dridhjesh të tjera të tokës me fuqi 2 deri në 3 sipas shkallës Matse. Në vijim kur mendua se situata po qetësoi, erdhi dhe një goditje më e fortë e magnitudës 3.3. Të gjitha lëkundjet janë regjistruar në të njëjtën zonë rreth 30 kilometra nga Nikshiçi në drejtim të Bosnjë-Hercegovinës. Më shkatruesi 100 viteve të fundit në rajonin e Ballkanit konsiderohet tërmeti ndodhur korrikun e 1963-shit në Shkup të Maqedonisë së Veriut, i cili mori jetët e mbi 1000 personave, lëndoi 4000 të tjerë dhe shkatroi pothuajse 80% të qytetit.